Gjykata e krimeve të rënda caktoi 2 seanca brenda ditës ndaj Emiliano Shullazit dhe 4 të pandehurve për gjëvënie shantazh, por kjo nuk ka mjaftuar që të lexohet kërkesa për gjykim ndaj tyre. Gjykimi u shtypër më 23 maj pas 3 kërkesave të avokatëve të mbrojtës ndaj trupit gjykues. Report TV ka mësuar se është kërkuar përjashtimi i antarit të trupit gjykues Bib Ndreca, pasi më parë ka gjykuar një nga kërkesat e të pandehurve për revokim vendimi, ndërsa avokati Blerim Shullazi të njihet me aktet që ndodhe në fashikullin gjyqësor. Ndërkohë avokati Vladimir Meci sqaroi se në emër të pandehurve, ai ka kërkuar shpalljen e pavlefshme të dëshmisë së Ylvi Beçajt, një gjykim të drejtë për drejtë ku e pranishme të jetë edhe media. Ne do të bëjmë qendrimin ton duke kërkuar pavlefshmërinë e saj për shkak se janë shkelur të gjitha dispozitat procedurale që bëjnë fjalë për sigurimin e procesit. Procesi duhet të jetë i pandërprer, nuk ka arsye pse të zvaritet në kushtet kur personat janë të arrestuar. Kemi kërkuar që i gjithë ky proces të monitorohet nga media në kushtet kur është mbushur, si të thuash, opinioni me lajme të pavërteta që lidhen me klientët që mbrohen nga ana jon. 5 të pandehurit arrestuar prej prillit 2016, me styre Emiliano Shullazi, Gilmando Dani, Endrit Qyqja, Endrit Zela, Blerim Shullazi, janë në akuzë nga prokuroria për kanonse për shkak të detyrës, kryer në bashkëpunim, formë të posaçme ndaj rektorëve, mënyrë koni dhe orikule, si dhe shtrëngim anë të kanosjes për dhënje pasurie në bashkëpunim, në formën e grupit të strukturuar kriminal, kërcënim që sipas akuzës i është bërë biznesmenit Ylvi Beçaj. Vetë pandehurit e kanë mohuar akuzën, ndërsa pritet që më 23 maj gjykata të vendosë nëse do të pranojë apo jo kërkesat e tyre për gjykim të drejtpërdrejtë, përjashtim gjyqtari dhe lejimin e mediave gjatë gjykimit.